pa asnjë dakordim për sekuencimin e zbatimit të marrëveshjes së Brukselit dhe shtojcës së Ohrit, përfundoi takimi i SHN-s ndërmjet krye-negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë, Besnik Bislimi dhe Petar Petković. Pajtim nuk pati për termat e referencës të Komitetit të Përbashkët Mbikëqyrës e as të grupit të përbashkët punues për të zhdukurit. Pasi si pas krye negociatorit Besnik Bislimi, Petković ishte i interesuar të diskutonte vetëm për asociacionin. Për takimin e parë të grupit punues për të pagjeturit, u përmend një afat prej 60 ditësh, i cili varet fillimisht nga miratimi i termave të referencës që eventualisht duhet të bëhet në një takim tjetër të krye negociatorve. Teksa konstaton se marrëveshja është në pikën zero të zbatimit, Fitim Mulolli nga Polkon nuk pret që diskutimet të marrin epilog të shpejt. Jo të bartën pas verës, po sigurisht edhe 2024 do të na zë, sepse po eri për sërës atë shumë ka do të terminologjit për gjithshme, atë shumë ka terminologjit pa qartë në atë marrëveshje të Ohrit dhe do duhet kriohen grupe, në grupe punuese do të duhet hartohen udhëzuese e manuale zbatimi kështu me radhë për të arritur në një fazë për me qenë gatshëm për zbatim. E leje ma me pas zbatim të plotë të asaj marrëveshje. Teksa përmend se marrëveshja ishte arritur për shkak të presionit ndërkombëtar dhe jo vullnetit të palëve, opinionisti Bekim Kabashi vlerëson se asociacioni është pikë kyçe dhe çështjet tjera përdoren për zvarritje të procesit. Elementet që po i përdorin dhe argumentet janë për me e zvarrit procesin, sepse nuk kemi pa vullnet asnjëherë që Kosova dhe Serbia gjejnë një pajtim për çfarë do të teme qoftë ajo. E kemi palën kosovare cila insiston për tema tjera, por refuzon të diskutohet për asociacionin. Dëgjuam edhe kryeministrin Kurti teksa tha këtë që ne pika 7 e marrëveshjes nuk është detyrimisht pika që duhet me u implementue para, janë pika tjera. Në anën tjetër Serbia insiston për asociacionin. Më 27 shkurt, në Bruxelles, Kosova dhe Serbia arritën marrëveshjen për rrugën drejt normalizimit, ndërsa më 18 mars në Ohrë u pajtuan për aneksin e zbatimit. Hapat e vetëm konkret, deri tani janë miratimi i deklaratës për të zhdukurit dhe prezantimi i draft statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe.